Kina do të integrojë aplikacionet e inteligjencës artificiale në sektorin e mësimdhënies, tekstet shkollore dhe kurrikulum shkollore. Ky vendim ka si qëllim të rinovojë sistemin e arsimit, thanë autoritetet në një dokument zyrtar. Lëvizja që përfshin nxënësit dhe mësuesit në nivelet fillore, të mesme dhe të larta, tregon qartë pikësynimet e Pekinit, ndërsa ekonomia e dytë më e madhe në botë planifikon të nxjisë inovacionin dhe të gjejë burime të reja rritje. Promovimi i inteligjencës artificiale do të ndihmonte në kultivimin e aftësive themelore të mësuesve dhe studentëve dhe do të formosonte konkurrencën thelbësore të talenteve inovative, tha Ministria e Arsimit. Por studentët, aftësitë të tilla themelore variojnë nga të menduarit e pavarur dhe zgjidhja e problemeve deri te komunikimi dhe bashkëpunimi, njoftuan burime zyrtare në faqen e internetit. Përdorimi i inteligjencës artificiale do të çonte gjithashtu në klasa më inovative dhe sfiduese. Përmes integrimit të teknologjisë inovatore në arsim, autoritetet synojnë jo vetëm të përmirësojnë cilësinë e mësimdhënies, por edhe të përgatisin breza të rinj të pajisur me aftësi të domosdoshme për tregun global të punës. Kjo qasje e hershme pritet të krijojë një bazë të fortë për zhvillimet të ardhshme shkencore dhe ekonomike në vend. Përpjekja vjen pasi universitetet kineze nisën kurse të inteligjencës artificiale dhe zgjeruan investimet pasi startupi DeepSeek tërhoqi vëmendjen globale në janar me lançimin e një modeli konkurrues dhe më të lirë për të zhvilluar se sa homologët amerikan. Në të njëjtin muaj, Kina zbuloi gjithashtu planin e parkombëtar të veprimit për të arritur një komb me arsim të fortë deri në vitin 2035, duke synuar të shfrytëzojë efikasitetin e inovacionit në arritjen e qëllimit.